Kemi edhe një rast tjetër prap krahas kësaj që kërkon në apel, zoti Berisha nuk u paraqit të hënën, duke thënë se shkelu kushtetuta, duhet respektohet kushtetuta, ka një rregullim ligjor çfarë ndodh në rastet e tilla? Vendimet gjyqësore zbatohen dhe nuk diskutohen. Zoti Berisha po e diskuton një vendim gjykate, po e ka bërë publike dhe është drejt, sepse edhe kodi i procedurës penale garanton publicitetin e një çështje penale, por Zoti Berisha në mënyrë të drejtë për drejtë është bërë dhe pengesë për ekzekutimin e vendimit të gjykatës. Pra, Zoti Berisha nuk e ka zbatuar atë që është vendosur. I ligjshëm, i paligjshëm nuk e vendos Zoti Berisha, po e vendosin gjykatat më të larta. Aktualisht Zoti Berisha për mua personalisht dhe mendoj që edhe prokuroria e posaçme do zhvillojë hetime dhe për një vepër tjetër penale që është veprime që pengojnë zbatimin e vendimit gjyqësor, sepse kemi të bëjmë me një vendim gjyqësor që Zoti Berisha nuk po e zbaton dhe kjo përbën vepër penale, që do rëndoj pozitat e Zotit Berisha. Unë e kam thënë për atë që pozitat, çfarë bën? Çfarë ndodh? Domethënë në anën ligjore procedurale, Zoti Berisha nuk u paraqit ditën e hënë, nuk kemi ende asnjë koment për këtë çështje nga SPAK-u apo nga instancat përkatëse. Të hënën e fundit të muaj duhet të shkoj sërisht, nëse nuk shkon sërisht, çfarë ndodh? Unë mendoj që prokuroria e posaçme do kërkoj